të nderuar përfaqësues të medjave, të nderuar qytetarë. Mbrëm, i gjithë opinioni vendor dhe rajonal, përmes emisionit Stop në Shqipëri, e pasë si për interesa partijake, familjare e klanore, BDI shkatron arsimin në gjuhën shqipe dhe gjithë sistemin arsimor. Në shkollën fillore 26 Shkoriku në Shutë Orizare, në mënyrë antiligjore, ministri për arsim Jeton Shaqiri e mërton për drejtor në mandatin e dytë Driton Ganiun, vëllai në kryetarit të çajirit Visar Ganiu, edhe pse i njëti nuk posedon certifikatën e nevojshme për drejtor. Më pas, i njëti ke shpërdor mbështetjen partijake për të bërë edhe shumë shkelje dhe paregullësi tjera. Në këtë rast, duam të theksojmë disa vepra penale që janë kryer nga vetë drejtori dhe ministri për arsim dhe shkencë. Në radhë të parë, ministri Jeton Shaqiri ndërhyjnë në pushtetin lokal dhe komunës i merë kompetencat pa patur bazë ligjore. Ministri ndërhyjnë pa të drejtë në shkollë dhe emërton drejtori qili nuk plotëson kushtet, ndërsa shkarkon drejtoreshën e emëruar nga komuna. Kjo është ndërhyrje brutale e pushtetit ekzekutiv në arsim dhe në pushtetin lokal. Drejtori i shkollës vet ushtrimin dhe detyrën e kryen në kundërshtim me ligjen. Për të mos mjaftuar kjo, ai shpenzon 90.000 euro në emër të rinovimit dhe për të njëjtat nuk ka dorëzuar asnjë faturë të vetme. Në video pam edhe skena të bastisjes së shkollës. Konkretisht, pasi ishte shkarkuar nga komuna, drejtori Ganiu dhe njerëz të tij natën hyjnë në objektin e shkollës dhe marrin dokumentacione dhe gjëra të tjera me vlerë nga shkolla 26 Shkoriku. Ftoi Ministrinë e Punëve të Brendshme, Inspektoratin për Arsim, Policinë Financiare, Revizionin Shtetror dhe Prokurorinë Publike që urgjentisht të inspektojnë të gjitha zhvillimet në këtë rast dhe që personat e involvuar të mbajnë përgjegjësi penale për çdo shkelje. Pas këtij skandali, ministri Jeton Shaqiri nuk guxon më të qëndrojë asnjë ditë në krye të detyrës, por të përgjigjet para organave të drejtësisë për keqpërdorimin e detyrës dhe veprat e konsumuara penale. Kërkojmë që nga shkolla të largohet drejtori klandestin dhe në vend të tij të rikthehet drejtoresha e emëruar nga komuna e Shutë Orizarës. Ju falënderit. Po qituani predstavnicin e mediumit, po qituana javnost. Sinoqja cilata lokalna i regionalna javnost preko emisijata Stop vo Albanija vide kako duj za partijski semini i klanovski interesi gonishtu obrazovanijet or albanskijot jazik i na celijot sistem. Vo osnovno të učilište 26. juli vo Shutë Orizare na nezakonski način ministerot za obrazovanije Jeton Shaqiri go imenua Driton Ganiu, bratot na gradonačalnikot na Čajir Visar Ganiu, za direktor vtor mandat, iako toj nego posedua potrebno të uverenje za direktor. Poto, isti od toj, je zloupotrebuva partijskata podrška za da napravi mnogu drugi prekršuvanja i nezakonitosti. Vo ovoj slučaj, sakame da istakneme nekoliko krivičnih dela napraveni od sami od direktor i od ministerot za obrazovanje i nauk. Kako prvo, ministerot Jeton Shaqiri se vmešuva vo lokalnata vlast i ki prezema ingerencijite od opštinata bez nikakva pravna osnova. Ministerot, bespravno, se involvira vo učilišćeto i naznačuva direktor koji pritoa ne ga ispolnuva uslovite, a go razrešuva direktorot naznačen od opštinata. Ova je brutalno involviranje i mešanje na izvršnata vlast vo obrazovanijeto i lokalnata vlast. Direktorot na učilišćeto, dolzostite i zadačite, ги врши спротивно на законите. За да ова не биде доволно, тој троши 90.000 евра на име на реновирање, на некакво реновирање, а при тоа не дава никаква потврда и никаква фактура. Во видеото видовме и сцени од рацијата во училиштето. Поточно, откако бил отпуштен од општината, директорот Ганио и неговите луѓе ноќта влегле во училиштето, и при тоа одзеле документи и други вредни предмети. Ги повикуваме Министерството за внатрешни работи, Инспекторатот за образование, Финансиската полиција,
Državna televizija i javnoto vinitelstvo itno da izvršat uvid vo site slučuvanja vo ovoj slučaj. Involviranite lica da snosat krivična odgovornost za sekoje prekršuvanje. По овој скандал, министерот Јетон Шакири веќе ниту еден ден не смее да остане на чело на министерството, туку треба да одговара пред органите на правдата и за злоупотреба на службената положба и сторените кривични дела. Бараме прошверцуваниот директор да биде отстранет од училиштето и на неговото место да се врати директорката поставена од општината. Ви благодарим. Во институционот компост не тен чао се ченга нга парламентаризми кет македонизм. Фрас по приудон ма херат. Ошт фат кет си че кеми би трела да вите парламентаризм, кеми демокраци, па јас и жуко да шфиктиве да чао се системите ошт недимензионали. Кур бъдат фиал пар шиптарат, кур офендуван шиптарат, системи нук реагон фат кет сишт, пор кур кеми ситуата кур шиптарат джоја бënd дë një ексес комтар, националист në gjoja, ata menjëherë në mënyrë ekspres, eksplicite, dënohen nga gjykatat e këtij shteti. Dhe çësia është ka bëhet fjalë për standarde dyfishte, kemi thënë edhe më herët. Kjo praktik duhet të ndalon. Ky sistem duhet të jetë për të gjithë një lloj. Nëse ligji vlen për shqiptarët, duhet vlej edhe për protestuesit Maqedonisë. Ne këtë lloj mendësie kësaj popullate, këtyre huliganëve ne nuk mund ta ndrojmë. Pa ajo që ne mund ndrojmë është qasja sistemit ndaj këtyre huliganëve dhe ndaj këtyre protestuesve. Ju faleminderit. Çfarë do të thotë me mendim apo vazhdoa që aleanca të ketë në kryetar të qytetit të Shkupit dhe shqiptarët? Unë mendoj se ka një gabim që bëhet nga opinioni dhe nga opinioni mediatik, mund të them birisht, ne nuk mund të shihemi një lloj si BDI. Pra nuk është çështje drejtorësh, nuk është çështje higjienës komunale, nuk është çështje e disa resorave. Ne kemi bënë një distancim ideologjik, ideor, po them më sakt, kemi më një distancim në aspekt të procesit integrues që Maqedonia ka si sfit tani, i kemi bënë një distancim shumë të qartë sa i përket rrugtimit të Maqedonisë së Veriut kundrejt rrugtimit kundrejt Bashkimit Evropian, pra nuk është çështje e drejtorive, kryetarve, nën kryetarve, nuk është çështje e emrimeve politike, dhe teknike institucionale. Është çështje më madhore. Ju e dini shumë mirë që ne kemi urdhë, më kërkoj ndjes. Sa që të shkundi shko bashkëpunim me që ne në shkupit me vëndërën me këto? Kjo, dhe të thotë, qëfar bashkëpunim në shkupit me të tjeri pjesë shkupit? Me që preskonferenca e sot mi ishte tematike, unë preferoj që mbrenda këtëve ditve do të kemi një prononcim, do të kemi një prononcim dhe vendim. Patjetër se ka vendim, patjetër se kemi dim çfarë bëjmë dhe sigurisht që këtë do ta shpalosim para opinionit. Faleminderit.